Shkrimtari i mirënjohur dhe gazetari i televizionit Apollon, zoti Kozma Gjini, përuroi në vendlindjen e tij librin e ri Çunat e Tokës së Floririt. Në takim morën pjesë intelektual, studiues, ish-mësues, banor të fshatit dhe të rinj nga shaku e periferia. Në këtë bashkëbisedim të ngrohtë, autor-lexues kishin ardhur edhe intelektual që janë transferuar nga fshati dhe banojnë në qytete të ndryshme, si Tiranë, Durrës, Divjak, Lushnjë. Takimin e hapi me një fjalim të shkurtër studiuesi Hysen Koçillari. Ku ka më mirë se sa një libër ta promovosh në vendlindje? Sepse vetë vendlindja është jeta e çdo njerit prej nesh. Më gëzon fakti që Kozmaj nuk e bëri për urimin e vetë asë në një akademi, asë në Lushnjë, ku e ka gjelluar më tej jetën e qytetit me aktivitetet e degës së lidhjes me transmetimet e mëdha që ka bërë, por erdhi këtu ku janë rrenjët tuaja. Kozma Gjini ka dhënë një kontribut të shkruar në ngritje nivelit të kulturës dhe traditave të figurave të treve së mëzekjes. Bile dhe Miguel. Publicistika e tij ka ndihmuar autorin që të kalojë me sukses në letërsinë artistike dhe dokumentare. Ai ka lëvruar disa gjini letrare si tregimin, fabulën, komedin, novelën, poezin, romanin, shkurt, ai deri tani ka postuar 20 libra. Unë ndihem krenar me mikun tim të vjetër, i cili është përfshirë në disa vëllime me autorë të ndryshëm të përzgjedhur të vendit tonë dhe njerësh është fituesi disa çmimeve letrare kombëtare. Mund të veçonja këtu çmimin që ka marrë nga dora e Dritë Ragolli. Me 23 nëntor të vitit 1976, ku autori konkuroi bindshëm në vëllimi kombëtar të revistës Toseni në atë kohë, bashkë me autorë si Kadareja, Agolli, Shuteriki, Ysk Baraboja, Tasim Alije, e tjerë, dhe kjo është krenari që muzikari, ky njeri thjesht nga fshati juaj të përfaqësohet në shkallë kombëtare me figura të tilla. Autori i librit Kozma Gjini theksoi se për grumbullimin e materialit lëndor është dashur një kohë relativisht e gjatë qëmtuar nga arkivi i shtetit dhe literatura në qarkullim. Libri Çunat e Tokës së Floririt është mbështetur nga një staf bashkëpunues si Dimitra Rista, Llambi Prifti, Miço Prifti, Rapi Ndoni, Sotir Dushi, Spiro Jovani, Thama Koço e Vasil Damo. Ish ushtaraku Spiro Jovani, i cili ka shërbyer në skafin e presidentit renditi disa argumente që fshatin Shaku e nxjerrin si një vend banimi lashtë që daton në vitin 1431. Paqen mund të pak, po përmbajtja e librit është aq e madhe sa që do të mbetet në kujtesën tonë të përhershme. Në fshatin tonë, midis jetës aktivitetit të mira që t'i kërtuar, na kanë humbur dhe shumë njerëz të rinj, duke filluar që i mbaj mend edhe unë. Doktori i shkencave Niko Ferro vlerësoi kontributin e autorit për sistemimin e informacionit ku rëndësi të posaçme merr dokumentacioni arkivor. Unë kemi folur dhe për atë zbulimin interesant të atij varri të vendosur skeletet si për një tjetër. Kjo për mua ishte me interes sepse unë vim nga fusha arkeologjisë dhe tjetër në skidazhe, kështu më thuhet. Por patjetër që është dhe ai Flori i famshëm, ai jo më kote ka zgjedhur këtë titull, kuptohet është një titull që të bën të reflektosh, ta shkruante edhe në fshati Shaku, por ai do ta lidhte me një zbulim arkeologjik që ka ndodhur në vitet 60-62 për zbulimin e një qypi të vogël me moneda argjend. Kryetaria e shoqatës adetare kulturore Myzeqeja Dega Lushnjë Zhaneta Këmbora vlerësoi me certifikatën deri myzeqes ish luftëtarët për liri Solli Damo, Selim Gubere dhe Sako Koço. Diskutantët e shumët e veçanërisht të rinj që e morën fjalën nxorën duke vlerat e librit pa harruar të përcjellnin dhe mesazhe me karakter edukativ. Radhë parë, ju falenderoj për librin, për studimin, e vlerësoj jashtëmarrëse, mua edhe elementet të tilla më bëjnë zemrën mal, shpërndajnë kulturë, shpërndajnë njohuri, edhe gjithë e dimë që kemi pak nevojë nga të gjitha. Nuk kam pasur mundësi ta lexoj librin akoma, por mezi po pres që ta lexoj.
Kosmadini ka shkruar disa libra dhe ka mbushur gazeta duke qenë vullnetar. Kosmadini është një mësues i merituar, një gazetar i talentuar. Në fshatin tonë ka patur dhe ka intelektual dhe mjeshtra. Ka bërë një libër të tillë që na kujton shpërardhjen dhe momentet historike të fshatit tonë. Se do të përmend një moment që ndoshta edhe ju e dini ose keni shkruar. Fshati Shavuj është një nga fshatat me prejardhje shqiptare. Pse duhet ta them këtë? Se të gjitha që na rrethojnë neve, Gorre, Gorica, Divjak, janë toponime slave të ardhur para pushtimit osman. Besoj se ju e dini nga ato studimet. Fshati jonë, fshati Kamçish, fshati Gëmishtaj, janë fshata autokton me emra të tonë, fjalë muzikale. Pjesa më e madhe janë toponime slave. Fshati Gorica që kemi Kufi, fshati Gorre, Divjaka, Kamenica. Prandaj ky është një moment i rëndësishëm për fshatin tonë që përmendet dhe nga regjistrat osmanëve, siç e thatë këtë vitin 1431. Fisi kishte marrë, nga gryke pushkës vjen liria, do të dalë malit partizan, të shlirohet Shqipëria. Në moj, o nëna ime, jo sturohet robëria, dhe pambushur 14 vjeç, thirri, është e shenjë të liria, ika, partizan brigatën e 8. Brigatë e 8 e papar, shliron qytete me radhë, nga Konispolin Vishegrad dhe i ktheu fitimtar. Ka fshati Shakun, është djalë i dalë nga Shakun, i Arsimor, edhe është shumë i lidhur me fshatin Shakun. Jo vetëm se ka shkruar këtë libër, po e ka shkruar shumë gjëra, edhe është shumë djalë i sjellshëm me gjithë njerëzit, jo me njerëzit, po me gjithë familjet që jemi në Shakun. Ashtu, Kozmaj ka marrë pjesë në çdo vend në fshatin tonë, ndaç për gëzime, ndaç edhe për gëzërime, po kemi pasur raste. Kozmaj ka qenë prezent, nuk ka qenë gjithishte i larguar nga fshati. Për sa i përket fshatit tonë, fshati jonë është një fshat me vjetër, po të është në rrethin e Lushjes. Si mas statistika dhe arkivet që ka shteti, fshati Shakun del afërsisht 600 vjeçar. Kur vanda emigracion në Shqipëri, 23 vjet, u lodhën në Greqi, 19 vjet. Mama kënaqen me rrugën që kam ndjekur. Mama, gasë të një hendë të nuk marohen të t'i spegosh. Ka që kam thënë, kjo këmbarë të tjerë. Doktor Niko Ferro është doktor i shkencave, në kam miqësi dhe kemi shkuar bashkë në gërmenje në aktivitetet ndryshme e Greqit. Ka një motiv. Motivi këtij është fjala ikën. Arrohet. Do i besojmë aq sa i do i besojmë, kurse shkruara mbetet. Dhe i beson shumë studimit, asaj që lexon, asaj që kanë trashëguar tjerë, duke qenë shkruar. Kështu që përplasjet që mund të ndodhin në kujtimet, nuk duhen ngatruar me atë që gjendet në arkiv, që gjendet në muze, që gjendet e shkruar kudo që ndodhen. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Në mënyrë të tillë që nesër të bëhet një libër tjetër, që të përmirësoj çka mund të ketë, po edhe kujtimet të tjera, isha te Rapi, siç kam qenë të disa të tjerë. Filloi Jovani duke më treguar një histori shumë të bukur. Mirë po, libri unë kisha marruar, kishim quar, edhe në kjo se do të vendosim, do më thënë, edhe të tjera histori, kjo meriton se të është një kujtim, një libër tjetër, edhe nuk kishe fund libri, prandaj duhet të kuptoni dhe këta fund. Duke e them do të marrë qunat e profesionalit, mendojnë që pas fshatarëve vetë, juve me fjalë, jeni quna të rinë në shpirt, pavarësisht moshës që e keni. Do toja tjetër që procesi i lindjes së një libri gjatë procesit të lindjes së familjes. Kështu që duke parë të librin e ri, ne urojmë Osman me këtë që libri të ketë jetën e gjatë ashtu siç urojmë.
lindjen e fëmijës që urojmë me jetë gjatë, edhe për ta rritur mirë fëmijën. Të gjithë neve komunikojmë me fjalë me aplikimet që kemi të librit dhe që organizacionin brezat. Në bëri pra përshtypje këtu, gjithë pjesëmarrja në efekt është tepër e lartë dhe është e vështirë në kohën e sotme, në ditët e sotme. Megjithatë ti kemi me fjalë dhe problemet, njerëzit mbledhen shumë rrallë. Mbledhen rrallë dhe nuk siguron dot pjesëmarrje. Një bashkëfshatari juaj jo me fjalë, që ndroi jetë para të kohës, ishte e dhimbshme me një figurë që e njihni gjithë po ta them emër, edhe me një kontribut tepër të çmuar me fjalë. Për abdheun për Shqipërinë, e smarrën në ndrimin të ndrojes në këtë nëvale, ishte e dhimbshme. Vershin, ka të sajimi o ndoshta më parë. Origjina e fisit ton, Jovani, vjen nga Greqia. Zona e së vendbanimi quhet Agia Pariskivi, ose Shënëpremte, që e quhen ne, e cila ndodhet në Karpenis të Greqisë. Stërgjyshi i fisit tanë quhet Theofan. Theofani, në kohën e Perëndisë Osmane, filloi lufta e fesë në atë kohë. Edhe turqit fillon po prishin kishën. Në këtë kohë filloi vrasja, ose vrasja e njerëzve. Në libër përmendet shumë që ka citur edhe Edi aty. Në këtë kohë Theofani merr djemtë e tij edhe ikën. Kur vjen në Shqipëri, vendoset në zonën e Tërbufit, po dhe ikja që me peripeci, iku nga Serbia, nga Kosova, duke humur gjurmën që jemi kosovari, jemi kështu, jemi ashtu, dhe ku vendosëm në Tërbuf, jeta ka qenë e shkëlqyer. Dhe marrëdhëniet midis njerëzve kanë qenë shumë të mira. Në dasma gëzime që ju i njihni të gjithë bashkë, ne si fshat kemi qenë të gjithë bashkë. Bëjë në dasëm, ishte gjithë fshati aty, ndodhe një partitësi, ishte gjithë fshati aty. Unë bëtë përmend konkretisht nga fisi jonë, që ju i dini njifni që ju e rëtjoni këtu më mirë se unë kam kunatën, aty limën, që fëmijët janë largë, kam vetur vetën, por nuk kam vetur vetën, se ka gjithë komshi, duhet përmend një dy, ishte Sava e Rapit, dhe Jana, që i kanë si motër, në atë e ditë aty, po a ka më mirë se kjo? Marrëdhëniet me guber, ne si fis, si familje, dhe gjithë qati, po flasë për fisin tonë, kanë qenë aqë mira, sa që shkonin për pashk, na vinin për pashk e shkonin për barjam, në kujtohet Haxhiu, e Hamiti e tjerë, për Haxhiu ka qenë më muhabet qiu nga ata. Edhe kur vinte tek ne, që ulisin për pashk, do pinin në raki me beskutje me një shqingi, po ashtu i shkonin edhe ne. Nazua, që ka qenë një djalë shumë shkat, ka qenë si qumë shpis. Për këta aktivitet që bëjmë sot, merit të veçantë ka mësuesi i parë i fshatit tonë dhe shoku im i Vigjilis, Kozmagjini, që ka disa vite që grumbullon këto materiale. Fshati jonë ka një veprimtari të gjatë, shekullore, shumë të thena, e të dëgjuara, të treguara, një veprimtari e madhe njerëzore, për të gjithë këto të pashkruara e të harruara. Gjithë kjo veprimtari e madhe që ka qenë këtu, edhe shumë gjëra të tjera që ka ndodhur në fshatin tonë, që unë kam bashkëpunuar me Kozmajin, kemi pyetur qyshe te, edhe në fund, kur lexuam librin vetë, po na kujtoshin edhe shumë gjëra tjera që të bëjë edhe i libër tjetër. Po ky libër, që do bëj historinë, vetet historinë e fshatit tonë, libri i parë, të pasohet nga intelektualë të tjerë, nga brezi arsim, se këta brezat e arsim
do të lexojnë, do të shkruajnë dhe për njerëzit e tyre që nuk i kanë njohur, që kanë ikur nga kjo jetë. Libri nuk vlerësohet nga paqet që ka, por nga përmbajtja e librit që ka. Paqet mund të jenë pak, po përmbajtja e librit është aq e madhe sa do të mbetet në kujtesën tonë të përhershme. Unë kam qenë 8 vjeç, e isha e dëgjumje, sa dhe në Spani, kjo ka ndodhur midis trigut të Rabas, ati, jo viti të Rabas të Marit, edhe Arës Verushën. Unë që lova me traktor, në i vogël 8 vjeç, edhe të stepur ka i motorin vazi, to i një shokër Florin, ka bajnë në sikari, 8 vjeç, po në 4 vjeç, Zbëjt të vazi, bashkërë dhe të tjerë, ata i morë. Kjo e shqipyta, për Florin, faktike. Më lidhin të rejtë herë. E para, shok dhe mik me autorin e librit. Shok dhe mik, y dhe da në shpi. Mik që dhe i që të dhe shpi. Për në demitim. E dyta, në shaku jam krush një herë e gjysë. Do që diti se gjysë. Një herë ka driku berja ka marrë të shirin tim. Fatmir Rasul. Që jam krush, apo s'jam krush? E gjysë ma po, Lira e gjeri tim, është të shakur. Një hali si e kam ta. Perik Ndreka, Ja, Perik Ndreka FST. Ndrio Mihali, 7 fëmijë. 2 tjerë dhe një marë. Edhe 5 marë. Një marë thot dhe Athina, edhe jo është marëton të shqepën, kënë Ndreka Lara, edhe jo ka 2 vajtë në një tjatë, një ato vajtë e ka marë të një. Që që jam gjysëm të Ne do falenderoj shumë Ozmaj, po edhe bashkë do të përmaj, që e kam minuar për të realizohet të gjithë, që do më gjithë për brezat të do gjithë për shatë në tonë. Po këshu edhe shoqatës në të tjera edhe një që në të në kanë gëruar për të se gjithë. Po, pastaj rrallë objekti që i falenderojnë me ta, bashkë që ta e tanë, si punë dhe njërë ose edit e... Unë jam djallë Muharrem Berës. Gjyshi im, me të gjithë lezrit, ishte përzem nga Behu i Ngurzës, për mos pagesë taksash. Dhe erdhi në Shakujt në vitin 1938. Tu gjeti ngrohtësinë e banorëve dhe kanë jetuar si vëllezër musliman e të krishterë bashkë. Ne nuk kemi patur e s'kemi xhami, por prindrit tanë kanë qenë bashkë me ju me kishë dhe kjo është një gjë e mirë. Ju e dini që ne kemi punuar krah jush, po për shkak të regjimit të kaluar, jemi parë me bish të syrit nga regjimi. U edhe na kanë ndarë nga trufa e frontit. Arsyeja e përndjekjes ishte sepse një gubere i 7 apo i 8 u arratis dhe konsurin e vuajtëm ne. Megjithse Selimi i ynë ka qenë partizan në brigadën e parë, sulmuese bashkë me Sako Koço, Muharremi ynë bënte i bum blokade, post blok, dhe nuk i
vizitimin të shkolloj. Baba imi i nderuar i ndjerë, zgjot nga ju me plak i fshatit dhe e kreu mirë detyrën. Ai u largua me drejt nga kjo jetë sepse u lot shumë për të gjetur të drejtën. Ne duhet jemi krenar me paraardhësit tanë, të cilat hynë e dilnin dhe njëri tjetri e gjeteshin njëri tjetri si vllai me vllau. Kozmani ka kërkuar shumë libra në arkiva dhe ka marrë si ato bledhët kultore nektarin më të mirë. U flitesh për Shapuj, ai e gumulon. Ka kaftuar dhe shpesh herë domethënë ka marrë në fshat dhe të tjerë. Fshati Shapuj përmendet në vitin 1431, pra jemi para gati 600 vjetësh. Por fshati nuk u bë në atë vit. Osmanët urrën e gjetën gashëm me disa shtëpi. Dhe Kozmaj i është treguar besnik dokumentave. Por edhe shënimet që ai ka mbledhur Gojdenë, ato janë të gjalla dhe ai ka mbledhur ashtu siç i ka dëgjuar. Dhe sa i vetë e thotë që shumë ato kujtime ai ka përjetuar dhe i ka zhveshur nga fjalët e tepërta. Pra çdo gjë që e ka dëgjuar, e ka konsultuar, e ka mbledhur, e ka detajuar dhe e ka paraqitur në këtë libër. Është një libër shumë i rëndësishëm. Është dhe mund të mos kishin vdekur atëherë kur ju ardhur Zoti, dhe që mund të kishin vdekur nga plumi, të bëjë një deri që ta kenë si vlerësim fjallën e ja, zonjë së nderuar, Zhaneta Këmbora, për të bërë vlerësime për Selim Guberën, partizan, i cili kur e mora këtu në vatën e kulturës ku ishte punonte Nusa e Kolit, aty të kushina dhe ato, i thash Selimit, për përshtypjet ishte solli andej, Selimi këtej. Unë ngrit, po Selimi ishte pak fjallë, nuk ishte shumë fjallë Selimi. I kështë të shkurtër e fjallë Selimi. Kriste me sedër të madhe. Pak fjallë, foli Selimi për atë periudën e luftës. Dua që të marim titullin deri në zërkesë. Ai, solli, po kështu, sa marim edhe sa po forqo. Atëre Zhaneta, i të jap të fjallën Zhaneta. Jepet nderi mësëqes, Zotit, pas vdekjes, Sako Koço, pjesëtar i familjes, që është Faleminderit, ja vi fëmijëve se janë në Tiranë, nuk ndodhen. Pretendoj që Jetët të Zotit Sovë Ndrek Damo, ishtë partizan një luftës në qërqentare, ka qenë kryetari i parë i kooperativës të fshatit tonë, njëri i nderuar i respektuar intelektual i fshatit, dhe për mbas vdekjes certifikat në veri i shetjes. Certifikat nderi i shetjes i jepet Selim Guberës pas vdekjes. Për kontributin që ka dhënë në luftën për shlerimin e vendit, ju përgjej thirrje sa dheut për t'ju bashkuar forcave të brigadës sulmuese. Kryetare Zhaneta Këmbora. Ka njeri? Saturia i zotëria, unë ndihem krenar me ju, për punën që bëni, po në të njëjtën kohë hajde pa këtu, dhe e zonja ta filmoj këtë, sepse dhe unë kam pasur nderin si familje asaj periudhe të kemë rëgjan partizan. Në këtë kohë të trazuar, në këtë kohë të trazuar, kur njerëzit kanë nevojë të vlerësohen për atë që kanë bërë në momente të caktuara, duhen ngritur në pedestal. I paruar qoftë kujtimi i tyre.
Se kam kohë vite që jam reaguar, por sa herë që vi në Shaku ka një mall shumë të madh. Dhe jam krenar që kam rritur dhe jam rritur në një pjesë të jetës. Ka besoj me anë të këtij libri, pavarësisht se libri është një pjesë të jetës tonë, me ka rritur shumë lera të rëndë, sepse ne e meritojmë. U folë nga shumë të tjerë në lidhje me pasuritesën që do të përmend, sepse unë kam qenë shok dhe mik në ngushtë me Guberën dhe kam shumë kujtime me të. Plus edhe fshati jonë domethënë, pavarësisht se jemi nga trebat të ndryshme që kemi marrë këtu, por ne jemi një trup i vetëm. Dhe kjo na bën kënaqur. Suksese në punën tuaja, në jetën tuaja. Dhe një falenderime për profesorin që na rriti vlerat neve si njerëz të fshatit të nderuar. Një prej fshatit tonë që ka volumtuar për fisin e tij dhe disa gjëra që i tha Sirua, aty e shikova e kuptova që ka bashkëpunuar për të jepur këto djalësh. Kështu duhet të jetë për ne ata fëmijë. Historiku është kështu, po të më pyetësh mua. Baba im ka qenë i vetëm Shakuj, pa fis, gjikundi. Djali vetëm, në moshën 10 vjeç, 11 vjeç, s'kisha vetë akoma, i vdikin prindë të dy. E lanë këtë vetëm, u rriti në dyert e botës, deri në moshën 16 vjeç. Ky është historiku. Unë për familjen tim, me flasë e kupton, vate në moshën 16 vjeç, shoqëria që hynte e dilte, ndihmën ja dhanë, dhe i gjetën njëri, e martuan në moshën 16 vjeç. Mori në nëntime gotë dhe lisufaj. Ashtu u bashkua, krijoi familjen. Beri 5 fëmijë. 5 fëmijë, nga ata jam dhe unë, edhe motra, si të tjerë kanë vdekur. Dhe do them kështu, në moshën 38 vjeç ai ka vdekur. La nanën time me 5 fëmijë. Ky është historiku i familjes time. E la me 5 fëmijë, 3 çuna dhe 2 çupa. Mirë po në atë kohë, ju e dini shumë mirë dhe gjithë fshati e di shumë mirë, ka qenë krizë, do më thënë javë vdekje e liri në atë kohë, do më thënë nga do që të peshe, ku grali sa s'kish përshile. Ajo nëna ime, u tregruam bërë tresh, që rriti 5 fëmijë i rriti, arritëm në moshën që njohën veten. Dhe gjyshër që punonjë me Parmel, kam njohur Parmel nuk punon dhe i jati i Vasil Ndoni, kushi. Kam njohur xhaxhain tim që punon dhe me Parmel dhe i di që njerëzit kanë vujtur shumë. Edhe më bëhet që i fisot që Kozmaj i shkruan i përmbledh në një libër. Se edhe në gjuhën shqiptare që unë shikoj në televizor, gjoj Marin Memën që bret gjithë Shqipërinë. Kurse ne jemi të kënaqur tani, jo me të parë gjithë Shqipërinë, po edhe me fshatin tonë. E bën një gjë shumë që do ngelet në breza. Unë këtë libër e kam marrë me qefi më të madh dhe jam i kënaqur në shoqëri tani që të tregoj preardhjen time dhe historikun e fshatit tim. Të falenderoj shumë. Këtë libër që bëri për fshatin tonë, që të kujtohet në breza çfarë është bërë në vite të ndryshme. Falenderoj dhe gjithë pjesëmarrësit dhe këta shokë që kanë ardhur nga fshatra tjera. Me punë dhe me djerës, Kozma vazhdoje temën për në të ardhmen, për libër tjetër. Dhe këta ke kujtim fëmijët tanë. Faleminderit. Kush është ai djali Smiro?
Djali më Adi. Ku është? Në Itali, po tash është në Vjenë, ka vetë për pushime. Po? Ju kujton gjithmonë? Për ditë flasim. E ndjen mungesën e ditore babi për djalin? Këtë vit që jemi brenda erdhi një 4 herë. Po? Fëmijët e djalit din të flasin shqip? Din të flasin, lexojnë, shkruajnë. Bravo. E të recitojnë shqip. Bravo, paske tamam prindërit i Bile këta kanë hapur dhe shkollë shqipe atje në Trento. Po? Për shqiptarët që janë atje, bile vajzë e këtij ka ardhur një herë me kostumet kombëtare, edhe disa shokë të tjerë atje, erdhën në Tiranë, që dhanë një koncert vitin që shkoi, me shqiptarët që janë emigrantë, erdhën në Tiranë, për mos e harruar, por për të kujtuar gjithmonë Shqipërinë kudo që janë. Bravo. Edhe këta po ta pyesë kur ishte student në universitet, i thotë, e pyesin nga je, thoshe jam nga Lushnja, dhe i thoshin studentit, dhe pa mëse që në Durrës, po i thoshin Lushnjari. Bravo. Urimet më të mira. Origjina. Bravo. Origjina. Më thuaj pak që janë nga largësia, si e përcjell këtë ardhjen e gjithë këtyre njerëzve dhe nga larg, nga Tirana, nga Durrësi apo nga Fieri, në fshatin e lindjes së babit. E thash me një shprehje, origjina nuk harrohet. Do që telefonat vështirë të bëjmë komente më të gjata, po baza ka ngjetet njeriu, po harrojë rrënjët, nuk ka askush. Të falenderoj shumë, të uroj shëndet dhe mbarësim në gjithë shka. Më bëj kefi shumë që andej në largësi u keni mësuar gjuhën fëmijëve. Falenderoj shumë. Spiro, çfarë tregon kjo pjesëmarrje e këtyre miqve këtu në Kjo pjesëmarrje është dashuria për një tjetrin, do kujtojnë vendin aty, bashkëjetesa, siç ka qenë, është edhe ne talem trashëgimi brezave të ardhshëm. Dhe ky libër që promovojmë sot do të jetë mbetet histori në përfshatin ton, edhe brezat që do vinë do të kujtojnë të parë të tyre se si kanë jetuar dhe që nuk i kanë njohur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.